Të hënën, emisioni Ekonomia me Erozën debaton për parate trustit pensional dhe të privatizimit. Ku ndodhen rreth 2 miliard euro të trustit dhe të privatizimit? Pse këto para nuk shfrytëzohen nga shteti i Kosovës? Ku duhet të investohen këto para? A janë në dieni qytetarët e Kosovës për këto mjete? Çfarë po ndodh me fondin e punësimit që në kohën e zgjedhjeve mendoi të formohej prej mjeteve të trustit pensional dhe atyre të privatizimit? Për këto pyetje, por edhe shumë të tjera, do të merrni përgjigje të hënën brëma prej orës 21:30 në emisionin Ekonomia me Erëzën në Klan Kosova. Emision nga Erëza Vela Berisha.